Policia rrugore ka vijuar kontrollet për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore me qëllim evidentimin dhe ndëshkimin e shkelësve të kodit rrugor. Në zbatim të planit operacional janë kontrolluar dhe verifikuar mjetet me targat huaja, dokumentacioni i tyre dhe afatet e qëndrimit në Republikën e Shqipërisë. Në qarkun e Korçës nuk janë evidentuar shkelje në këtë drejtim, por kontrollet do të jenë të vazhdueshme edhe në vijim. Gjatë javës që lan pas nga këto struktura janë arrestuar në flagrancë 3 shtetas për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi auto mjeteve në mënyrë të paregullt. Janë proceduar administrativisht gjithsej 644 drejtues mjetesh. 4 drejtues mjetesh janë proceduar administrativisht për drejtim mjeti në efektin e alkoolit dhe 114 të tjerë për shpejtësitë e normave të lejuara. 24 drejtues mjetesh janë proceduar me gjob për mosvendosjen e ripit sigurimit dhe 4 të tjerë kanë marrë gjoba për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit. Janë vendosur 126 masa administrative për qëndrim të gabuar dhe 140 për parakalim të gabuar. Janë tërhequr 17 leje drejtimi, nga të cilat 6 për pije alkolike dhe 11 për shkelje të tjera të kodit rrugor. Janë vendosur 209 masa administrative për shkelje të tjera të ndryshme. Sektori policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë së Korçës do të vijojë kontrollet në të gjitha akset rrugore urbane, interurbane dhe rurale për të gjitha kategoritë e mjeteve me qëllim parandalimin e ngjarjeve rrugore.